Mungesa e insulinës po vazhdon të jetë ndër problemet më të mëdha me të cilët po përballen pacientët. Qendrat e mjekësisë familjare në Kosovë tash e ca muaj po ballafaqohen me mungesën e barnave esenciale, veçanërisht ato të insulinave analoge. Pacientët për muaj radhazi përballen me sfidën e të siguruarit një ndër barnat kryesore që u mundson atyre jetën normale. Kashire Beqiri është një nga pacientët e shumë të cila detyrohet të blej insulin. Që 2 muaj e gjys po kërkoj, po nuk ka, që të dyja s'ka heq, që të që i marrëne. Po duhet mi bëti, sa herë vithojnë s'ka, s'ka dhe kur gjë tjetër. E farmacisti që KMF-s Faton Aliu tha se muajin e kaluar janë furnizuar me insulin, por jo të mjaftueshme edhe për muajt e tjerë. Munges me insulin, të lojet analog është jemi të balavacuut, afërsisht që 3 muaj. Muajin e kaluar jemi furnizuar me një sasi jo të mjaftueshme. Është fjala për insulinën e llojit Novomix nga 6500 që kemi të planifikuar për pacientat tonë insulin marrës që janë në komunën e Prishtinës. Jemi furnizuar me 4550 copë. Nga ana tjetër, në një nga farmacitë private thonë se kërkesat për insulina janë të mëdha dhe ata që e pësojnë janë pacientët. Po, vinë edhe baje ge arrogant, pse s'mani, qyshe, qka është problemi, po na nuk dim edhe nga njëherë që kam ju thonë, se nuk është asë problemi të na, se në momentin që këshëm pas informacione kumi majt, ne i këshu majt, po nuk është problemi të na. Ministri Shëndetësisë Uran Ismaili ditë më parë u zotua se të gjitha që KMF-t do të furnizohen me insulinat e nevojshme. E përmes një përgjigje për Tribuna Channel, Ministria Shëndetësisë sqaron se gjatë muajit mars të këtij viti për shkak të sasisë së vogël të insulinave analoge, ka qenë detyruar për të bërë furnizime në sasi të kufizuara, derisa insulinat humane janë shpërndarë sipas kërkesave të institucioneve. Ndërsa, për të përmbushur të gjitha kërkesat në afat sa më të shpejt të mundshëm, Ministria ka zhvilluar procedura me afatet të shkurtuara për sigurimin e insulinave analoge, është nënshkruar edhe kontrata. Nga java e tretë e këtij muaji do të bëhet furnizimi i rregullt sipas kërkesave të institucioneve edhe me insulin analoge.